Aja ka vlen para që ron, me në nëshkru qatë marveshje që ki bo me kishën, e me të urdzu qeveria, gjithë këto ambicje të mdoja që ki pas që kanë qenë transishme me i kry punt për malin e zi, me i qitë nëj për një marveshje me kishën ortodokse. Aja ka vlet para që ron? Absolutisht ja ka vlet, por nuk e kam komentin njajtë si jo. Hai. Se ju me nënin se ke ish ba tesh puna kishës, puna kishës o, sërbe ortodokse në Maltezi. Kja nuk ish ba puna të saj, pas qepa ju të regej, dhe PS i ka gjithë shkak me nëzu puna një ty në qeshtjeve cilët i kena bisedu 40 minutat e para. Apo? Pa, normalisht, e qeshtja me kishë, qeshtja me kishë, edhe aty kam qenë drejt, s'ka të regu asë një farë tenzionit, s'ka kryu asë një farë tenzionit në Maltezi, për kundrezi. Tre procese zgjedhore cilat kanë ndodhur. Dy raunda lidhur me zgjedhjen e presidentit të ri edhe zgjedhjet parlamentare në Maltëzi janë majtë si në perëndim. Një ka lidhje si, me marrëveshje. Ja ka shumë lidhje me marrëveshje, pasi kanë qenë tensionet rreth marrëveshjes, rreth njerëz që kanë pas fokusin ke kisha, ke gjana, dhe un kam bë gjan që kam mendoj se ishte shumë e mirë, edhe propozimi im ishte si edhe të tjerë, edhe në rajon me bat një të ngjaj. Qeshtje që kajnë me të bamun, me të kalumun, mi përfundu. Ama, dhe ma, kush po të që i ke përfundu? Me ki qelë konfliktet reja? Cilat konfliktet reja? Njerës të kritikojnë që i ke dhonë dhon fuqi me privatizu tokën kisha, me marë ma shumë, po friksojnë që ka me ndodhë që kjo. Që kisha ka me marë ma shumë tokë, ma shumë manastire. Për mu qelë, ka dole veç diqka, për a është e vërtet, nështë ta unë e kom gabim veç pakës. A duhet le kisha ortodokse malazeze, a i duhet le për kisha është ortodokse sërbe për me qelë një kishë tre. Bosa, ja, nuk ishe vërtet. Qashtu që shukëm lezu marveshë. Nuk ishe vërtet. Do më dhënë, kisha ortodokse malazeze, s'ka me ju dosh leje për me pas një kishë tre. Mundet me ndërtu vetë. Pa e pytë këtë sërbën. Pa, e kishë ortodokse sërbe, kur da me ndërtu për vejdi diqka, aja dan pëlqimin e kishë saj. Shumë thjeshtë. Njësej si doni me ndërtu gjami, duhet bashkësia islame me ju nap, atë, çka ishu problemi? Ku ishë problemi? Po, dhe për para ka qenë qashtu, pse o dasht marveshja me o? Po, pse, pasë nëse këna qenë të njovë të në pikishe. Nalu, a mund në diçka me sërë? A merë një uvesh qa ka nëllë malëzi, mune e kuptenjë se për Kosovë ke ishë shok. Spjegona, spjegona. Fare thjeshtë. Që spjegona. Kisha ortodokse sërbe, kur nuk ka ba marveshje me shtetë malëzi? Pse? Pse për shumicën e ty në njerëzëve, nuk tham nuk hynë kry gjithse cilit. Shteti Mali Zi nuk e ka perceptu si të pavarur. E para herë, në histori, ku kisha njef shtetin e Mali Zi, ish me atë marveshje. Ku kisha pranden një palë me qenë qeveria, kryministri qeveris, një palë përse... Asë në Kosovë, qeverin tonë nuk e një kisha. Se mu mërzit, na që s'pët një fshka kisha, pune madhe. Ata vazhdojnë me besu në zëtë, s'pëna vi me besu në qeverin të tonë. Ju masu mërzitni, une nuk ju mësen juve si musim. E pëse ti ke qeni kompleksu me një ofë të kisha? Unë s'kam qeni kompleksu më nënaj se kompleksu më janë ata njerë si i kajnë ta biseta pëse me mjofë kë, pëse me mjofaj. Na e kena, një ajtën marveshje me bashkësi islame, e kena marveshjen me kishën ortodokse, me kishën katolike, ju lutem. A mundet bashkësia islame me thonë, para 500 vjetëve, unë e kom pos gjami me një venë, ma kanë hek, tash, mas 500 vjetëve, unë e du një gjami qatë. Edhe qko në gjyqë. Pa, qko në gjyqë. E kjo kishë, a shko në gjyqë? Njësej, si mundet mi martje tërsi? Si mundet mi martje tërsi? Që une e kam problem me vlandë vetë, hipotetikisht, sa mi spjegu marrin e këtyne që e në të e folë. Spjegojnë, se njerës di menojnë. A ja njerës ja, si menojnë, pa janë të mushur me propagandë, se nuk do një ardhmeri. Një kja ishtë, vetëm një pjesë njerësve. Për jo, në familje t'ju, ose në familje t'im, jena gjyshi, thot, na ishë marë një kja tref në një vend. Si e me rajmrapa? Shken rifet me diken, ja, qenë gjyq, njajtën mundësi e ka kisha, njajtën mundësi e ka bashkësia islame, njajtën mundësi e ka kompania private, tanë e ka njajtën mundësi, ku shken gjyq, kur mërën tanë procesi, gjyqi vendosë, edhe thot, pa, ju keni të regu mjaft fakte,
se kja ka qene juja dhe bujru murdoni shkruni në katastrë. Ose thot, më falni, ju nuk keni asnjë far faktesh për këtë, edhe që ku ishtë problemi? Ku ishtë problemi? Unë menoj që shumë mirë me i spjegu gjithë këto fjallë që fliten. Për mënim tem, kishe qenë ideal, nuk ju mësenjë, asë nuk më taken me ju mësu, por në asëm vetë një isej si më keni vetë për gencin, për gjana tjera, vetëm për mënim për komend. Ideal kishe qenë si Kosova mi nënshkru një farë marrëshjes me kishën në atë, edhe kisha. Kosova i ka mundësu në marrëshjen e Ohrit, kisha është pjesë e marrëshjes Ohrit. Kisha me qenë aja, si e njef shtetin e Kosovës para politikës e para tjerve. Unë mendoj se aja kishe qenë hapi madh para. Kje e shka me në njune. Edhe mas tyne, sa të kemi qartë, Malzi nuk ka pas asnjë farë tensionesh. Shumë thjeshtisht, tensionin me shtetin e Serbisë, nuk ka me kishën. Nuk kam thënë për ju, kam thënë për çka ka ndodhur mas marrëveshjes në Maltëzi. Nuk kryhet puna nëse Kosova e nënshkruan ndonjë marrëveshje me kishën, sepse është problem shteti i Serbisë, jo kisha ortodokse. Puna në Ballkanin ton nuk kryhet me askur gjë dhe nuk kryhet kur. Ashtu si problemet ka me në këtë, ose më të mënyrë ka me ekzistu. Veç është qëllimi në çka na vëmë fokusin. Na se na do na mi vëmë fokusin në konflikt, në shamat, në probleme, në luft, këtë, okej, nase në të nëmi vunë, zhvillim, në ekonomi, gjarë tjetër. Këtë vinë 30 veta të armatosu me një manaster në Kosovë, s'kiti ku e vënë në këvëkusin, në fund, duesh mu fokusu në qata terrorista që të kanon.